Afro, afro pak të puqo shpirt, e, hajde. Pse i ku ajo? Pse i Ajo nuk e di. Jo, jam, jo. Pse i ku ajo tjetra? Jam mbyll live-in. Jam mbyllën live-in. Jam mbyllën në nga cigarja. Ke për të ramë në Natasha, pra me rëfshi se kap vitin tjetër. Vitin e ri tjetër se kap. Do ma ruajnë, do ma ruajnë. Do të nxjerrësh ti o kozi. Pastaj o kozi. Tjetër se kap. Do bësh ti sakrifici për nënën tënde. Ja, se larg qoftë për zotin, larg qoftë se besha ka. O ta, Po shkërdhatat e bythqirët edhe karakurrat në zëmër, do t'i shaj dhe do luftoj derisa t'jem ja, gjallë. ja. Në tap mbaja, mos ndalo. Nuk dënoj ato nëna që vjen e shesin Ore, trupin për të rritur tap. fëmijët e tyre, Ore, se shteti jepi nuk u gaz. siguron punë. Luft. O kozak, ka nëna që mbyllin syt dhe vjen e japin trupin për të dhënë bukë për fëmijët, se shteti nuk i siguron, nuk i ndihmon, po vjedhin vetëm për veten e tyre. Gaz, Bashkimi gaz, e shtete të gjithë. S'ka menduar për nënat. Gazer, gaz. Ka të bëjë të shkreta. Nga halli, jo nga qefi. Gazer, gaz. Jepi gaze shok. Bëni like, bëni like, pra Natasha ka shumë të drejtë. Mos shikoni fjalori, unë jam vetë. Jo, o çuna tani, nuk është se Dhe unë tani jap- flasim o çuna, unë gjoni flasim pak Tasha vetëm. vetëm një minutë. Themi të vërtetën, nuk është se po i mbaj krahun Tashës, që gjasme wow, po mbro Tashën, po ka drejt. Me thënë të vërtet ka drejt. Jeni me është unë jam me kët, është jam me drejtën. Tani nuk e di unë se çfarë menoni ju me trunin e ju. Unë jam me drejtën o daku. Ka drejt. Ja kupton, është e pafajshme. Mbi të gjithë. Për atë llafin që tha për femra që Duan që shishin trupin për të rritur fëmijët, po, normale. Që duan të përdorin, të përdorin, të të bëjnë sklave, të të bëjnë spiune, të të bëjnë hajdute, të të bëjnë karaputan që dhe shfërdhesh me të tjerët e të fitojnë ata. Votën a, të fitojnë parata, tenderata, e me radhë, me radhë. Bravo. Edhe Tasha. morën një në 70 vjeçe. Jepi, jepi o Tasha, jepi. Jepi Tasha, jepi. Që dhe qëti se ha lekët. Po marrë Jepi Tasha, jepi. Nga dita në ditë, edhe populli shqiptar po vuan. Karikoj edhe njëri, po. e kam Duke marrë e duke burgosur njerëz që janë pak Zjarr Tasha. E morën qiu ata që tema. bashkë me djalin. Se po të kishin Ja, lënë ja. djalin jashtë, do Kanë bë gabim, i kanë bë padrejtësi, o çuna me rëp shpije me thënë të vërtetën, i kanë bë padrejtësi kësaj të dak, i kanë fut mrena në pa lidhje. Valla, i kanë bë padrejtësi shumë të madhe. Inshallah i rregullon ky tani. Unë nuk e di se si e ka duru kjo këtë padrejtësi. no. Ka drejt shumë Nga o një të gjithë përdhata. I kanë bë padrejtësi që nuk është i padrejtësi, ka drejt, është me drejtën kjo, me drejtën e Zotit. Sofan, lere, ore, Jo, ore, është me drejtën e Zotit. Pes lulo grupi. I kanë bë padrejtësi. Unë nuk e di si ka duru kjo kaq shumë. Unë kisha qenë unë. O kozak. Ha. Një minut, o kozak. Po të flas, si Po. ty, edhe gjithë ndjekësit që janë nga ana jote, Po. nga ana ime, dhe kudo brenda dhe jashtë shtetit, në qoftë se do t'u tregoj dhe një histori tjetër, ju do vini duart në kokë, po do prisni dhe pak ditë, se po pres një përgjigje nga organet kompetente. Në qoftë se mua përgjigja nuk do vi si që duhet, ju do vini duart në kokë të gjithë dhe do thoni çfarë po bëhet. Dhe s'do keni besime, do mbyllni dhe dyert me në qitë kyqa, po do duroni dhe pak, edhe pak ditë, derisa të marrë një përgjigje unë, se do dal live pastaj, dhe organet do ta marrin vesh, edhe ju e gjithë Republika e gjithë rruzulli toksor, se çfarë është bërë. Po dhe pak, edhe pak, sepse Mos e thuaj. janë institucionet në rrugë. Mi, o Pastaj Tasha, do mi, pakem. o Tasha ndryshoj Që muhabetin tani. Natasha del nga vetja. O, jo Tasha. nga logjika. Por me fjalorin duhet t'ua them me emrin, me emrin që duhet fjalorin. Këtyre njerëz të pandërgjeshëm, që marrin dhe rrogën e shtetit. Dhe janë më keq nga ata që janë në qoftë të kanë bërë gabime. Edhe faje nga halli për fëmijët e tyre. Apo për ndonjë kontradikt të fortë, e të fortë, e të fortë sa s'ka më. Po marrin në qafë nënat. E Po, morën Tasha. Natashën, jo në qafë, mua s'më morën dot në qafë. Po unë do t'i marr në qafë të gjithë tani, se do t'u dalin të vërtetat të shesht. Nuk Jepi, mbulojmë dot, jo. Tasha, jepi. Tasha, boll tani, të lutem. Që ta Boll. dini. Edhe do ta mësoni mirë. E të gjithë shqiptarët do rinë e do mendohen pastaj se çfarë bëhet. Qetësohu Tasha. Tasha është shumë e qetë. Është shumë shumë e qetë Natasha. Po ta dini juve se çfarë i është bërë Natashës. Ka vënë duart në kokë këto 2-3 ditët e fundit kur ka marrë vesh diçka. Duart i ka vënë këtu në kokë. Po do duroj derisa organet të bëjnë punën e tyre. E të dalin ata publikisht, jo unë. Të dalin publikisht pra të poshtërsi që po i bëhet një nëne 70 vjeçe. O Tasha, ndryshoj mua. O, Rrezikohet për të mbyllur në qoftë se vazhdon kështu. Jam e qetë, mos mendoni Jo, jo, se jo, jo. unë kam zërin edhe... Ta bllokon. Okej. O Tasha, Do më Për do zotin. këndojmë ndonjë këngë, do këndojmë ndonjë këngë do tani. këndojmë, do këndojmë dhe i qim temën. Qa këngë do? Bravo. Ë, dali kë do këndojmë. E, Mos plagët, ajo, mos ngacmoni plagët. Vazhdo, kapja ti t'ja kthej unë edhe E, mos ngacmoni plagët që këndon ai Ky thrapi djali. lart të Shumë ngjoj. e bukur ajo. ky pi Se thrapi rrjedh lart gjak, vetëm mos të të ngacmoni ngjoj. plagën se rrjedhin gjak, ajo kënga. Mhm. Vazhdo. Gjete kë. Ai po pi viza o tash. Jo, jo, nuk pi ai viza. Jo, ma qa viza të Jo, marrë jo, kështu, o s'ka Tasha, i, po qa viza s'pi ai të në ato marrë, gjëra. që pi viza. Ai ti, ati Qa t'ja viza ruaj shumë, mendere. kur një jo, jo, Natasha, nuk pin asgjë, është Jo, çuni mos e mirë. Për zotin e Tasha, më rëp shtëpi o Tasha më shif në sy, kur një time bër për të pi kam pi, po Bravo. sot jo rëp, si çfarë tu thënë, si të kemi. Sonde jo, o Tasha, Natasha. Mos pi. Natasha sonde është në pushim. Se ke djalin e ke si ju, ke djalin për të rritur. Po jo është se s'pi unë kështu gjona, është Tasha, kam namin, kot. Okej. Namin. Namin le ta kesh të plasi menderja se ke namin. Nami është, Namin e po. kam dhe unë që Realiteti është që s'pi. Tani do rish Vazhdo. e tu tani. po. Vure çka të këngën. Ajtë zuara Tasha. Karikoj të tjetër. E, Tani Vure do- pak o kozak. Po, po, qa këngë do? Te mu fik telefoni tjetër. Vura atë. Mos ngacmoni plagët. Jo, ma jo, që është kjo mos ngacmoni plagën, ma e tra. Po është shumë e bukur kur ta dëgjosh. Na thuj një tjetër. Tjetër E, mos i bjerë në faj, mos i bjerë në qafë. Ore, të Mos i vejmë bjerë në këtë, faj njeriu të ore, të drejtë. vejmë kokomelon, ta, t'i vejmë kapakun. Më mo për këtë, që mos i bjerë në qafë njeriu të drejtë. Na. Do dal, unë do dal, e. Jetën. Tani. Një minutë, ku do dalësh, ore? Qa të bëj boll? Po pritet të me dënime. Hajde. Kam tani 600.000 klikime. O çuna, priti sekond, pritet të bëjmë se kena një të fort për dënime. Thirrni pak thirrni pak atë babajin, edhe ai është për dënime. Babai është super pozitiv, djalë i mirë. Jo, jo, se do dali fundit unë, s'kam, Jo, jo, s'kam ti fuqi telefoni tani. se do ndihmojnë njerëz të mirë, budalla. Ç'ke? Jo, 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 s'kam fuqi unë tani. Merr, arë budalla se ke fitu gjithë ato lojë, pse dorëzohesh? Pse dorëzohesh? S'kam fuqi tani, boll. Po ku i dihet Jo, asnjëherë. jo, nuk do ri vetëm unë në live. Jo, jo, do Okej. vi babai një minutë, o Tasha. Thirrni babai, një minutë Tasha të bëjmë dhe një 3-4 lojë të bukura dhe pastaj ikni. Të vi babai, një është super. No, o kozak. Pa më Tasha edhe e, edhe tre lojë më Tasha për respekt njerëzve tani e burr. Prit vi dhe babai se është super lojtar babai. Është strateg. O çuna, Hajde, thirrni mirë, hajde, babai. hajde. Apo Hajde, doni të këtë marrim treshen, lungon e fjerit? Apo Edhe doni këtë lojë, ë? Apo do lungon e fjerit e Tasha? Atë Bjerë që ishte- patriotin tim, hajde, sille. O çuna, thirrni lungon e fjerit. Lungon, Këtë duash, lungon. hajde, sille. Lungo është fiks, është tamam i muhabetit. Thirrni lungon o çuna. Të kërkon kozaku thuj, gjithë e lungo o çuna. Lungo i fjerit o çuna, ikni atje se të ketë. Se kam punë tu unë pastaj. Po le ta kesh, s'luan rënda jo. O Tasha, është shumë burr i mirë ai, për zotin. Po të gjithë janë djem të mirore, nuk ka të Jo, lidhur. jo, ai është burr, burr shumë i mirë për zotin. Fut klevisin e Vlorës. Jo, Ku është? Dhe kje live. nuk Po, jo, futem ma- Mateo. Jo, jo, do fusim lungon, se është i mirë, ai bën dhe ai dënime, burr, është shumë lojtar i mirë, burr, do Fut fusim. klevisin e bëjmë shakara gallata o burr. Jo, më burr, se nuk do grandi, apo për tjerë. Nuk e do, jo, për zotin. Po pse çuna, na i ai thua thirr- jo? O lungo Ajo në ja, baban. u fik telefoni, o Natasha u fik telefoni. A e thirret më burr, o lungo në atë burr. Që ta bëni një, një fol edhe pak like, bëni pak like të vëm 300.000 like, 300.000 like edhe pak like, edhe një follow. O kam shumë xhan, yllini dhe juve, dashurini. A e thirret më o çuna më, Kam ashtu ardha jo më burr. U kam zemër. Ashtu ardha, se në të pritë burr. Ha? Thirrni babajnë, burr, vjen babai, është shumë i mirë, shumë lojtar i i lezetshëm, babai. Ma se ka zënë gjumi unë djalin, Jo, mos jo, e jo më babai është zgjut, më burr. Thirrni babai në çuna, babai është shoku Asha armë. ju. Yllini dhe juve, dashurini. Babai, o baba. Zemrat e tashës, ku jeni s'keni fjetur ju ma zemrat e Natashës, ju që rini me tashën ju këtu. Marojnë për ty e tasha, për zotin. I Duan kam shumë zemër, njerëz. ma i dua shumë. Don shumë njerëzit për zotin. Po Edhe çuna, unë i thirrni kam pak shumë. babajnë. Po Edhe çuna, unë i thirrni dua. pak babajnë. Dun shumë njerëzit ty e tasha, për zotin, se edhe këtu krejt vetëm komente pozitive. Edhe unë i dua më kozak, unë jam kjo që jam, i dua. I dua njerëzit të jenë të lumtur të gjithë e mos kenë halle. E mos t'u bjerë njeri në qafë. Njerëzve Ja, to. erdhi, erdhi, erdhi lungu. O lungu, o vlla. Plasi peshku, vlla. Je Në për se- loj me dënime. Hajde, pompa, hajde, unë do bëj pompa. I pari Ja jep ngre dënim makarona. fundit, o lungu. Ja nga makarona të tasha. Ja ngre E, makarona thë Tasha. pore. O tasha, fije, Ja ngre makaronat. i emra.